Përshëndetje, mirëmëngjes, mirëdita gjithë sigalistëve, sigalisteve dhe gjithë atyre që kanë bërë gjithë ato blerjet e tyre të siguracioneve online në sigal.com.al. Ky është shorteri i radhës, ju kërkojmë dje që ju hoqim nga deti, nga kripa, nga këto gjërat e bukura të detit, siç u hoqa dhe unë, dhe do vim sot këtu jemi bashkë, si çdo datë 10 të çdo muaji, për t'ju dhënë juve ato çmime që ne i quajmë çmime, por për ju janë dhurata që do të merrni falas. Pra janë 10 paketa të rishëndet, janë 5 paketa check-up dhe 2 paketa për sigurimin e pronës nga zjarri e fatkesitë të tjera. Këto janë gjithë ato çmime pra që Sigal Unika Group Austria jep për ju që keni bërë gjitha blerjet pra e siguracioneve tuaja i keni bërë online. Fillojmë pa humbur kohë me 10 paketat e teleshëndet. Unë do t'i lexoj emrat këtu, po do t'i rilexoj, kështu që mos keni merak se më jesh këto lazhë. I gjithë ky proces bëhet në praninë, si më të harroja këtë moment, të kupton. Në praninë e përfaqësuese së autoritetit mbikëqyrës së lirave të fatit, pra Ministrisë së Financave, zonjës Prabira Devi. Faleminderit. Prabira, fjerde. Përshëndesim gjithashtu dhe juristin e Sigal Unika Group Austria, Franz Kostandinin, Franci që na vetë që kanë mbi kokë. Faleminderit Franz, faleminderit Prabira. Fillojmë pa humbur kohë me 10 paketat e teleshëndet. Pra aplikacion që mundëson të keni mjeku 24 orë me vete 7 ditë të javës, kudo dhe kurdo. U hodhi pari? Kjo është i pari. Maja Peshkatari, shëndet në udhtim. Është fitusja e parë. E filloj me Maja. Shkojmë tek i dyti, fitusi dytë. Aleksandr Novi, shëndet në udhtim. Duhet jetë i huj, zotëria. Mik në vëndin tonë. Angela Sulej, shëndet në uftim, është fitusa e tretë e paketës teleshëndet. Shej Qela, shëndet në tim, është fitusi 4, pra janë 10 çmime e paketës teleshëndet për gjithë ata që kanë bërë blerje në siguracioneve tyre online, pra tek sigal.com.al. Kalem tek fitusi i 5. Doktorie Rusfi, shëndet në udhëtim. Kalem tek fitusi 6, janë 10 çmime, pra. Endrit Shabani, shëndet në uftim, është fitusi 6 i njërës për 10 paketave të teleshëndet. Aplikacion pra, që ju mundëson të keni mjeku 24 orë me vete, 7 ditë i javës, ku do dhe kur do. Dhe fitusi 7 është Gzim Guri, shëndet në uftim. Pashdojmë, kemi edhe 3 çmime për këte kategori. Legal Krara, shëndet në udhëtim. Vazhdojmë me të nëndin, pa kemi dhe dy. Lajmonda Guri, shëndet në udhëtim. Qëtë për darë të fyrë? E rastësishme me sfemrave dhe meshkujve, që një gjë shumë simpatike. Pra kemi një barazit plot në atë. Fitusi fundit është Muhammed Farruku, shëndet në udhëtim. Pra, të vilexojmë dhe njëherë 10 fituesit e paketës teleshëndet. Maja Peshkatari, Aleksandr Novik, Angela Sulej, Ershel Qela, Lumturie Ruski, Endrit Shabani, Gzim Guri, Bledar Kraja, Raimonda Guri dhe Muhammed Farruku. Këta janë 10 fituesit e paketës teleshëndet, pra një nga dhuratat që jep Sigal Unika Group Austria për gjithë ata që kanë blerë të siguracionet e tyre të shtëpisë, të makinës, të shëndetit online, pra në
sigal pikon pikalë. Vazhdojmë me 5 paketa check-up në një nga klinikat më të mira në Shqipëri. Janë 5 fitus pra të kësaj kategorie. Andri Gjako, të këllet durës. Vazhdojmë. Muhammed Shala, Kasko. Është të dytit, vazhdojmë me fitusin e tret të njerës për 5 paketave check-up në njerën nga klinikat nuk minë në Shqipëri. Ordion Dervishi, Kasko. Ishte i tretja me. Kemi edhe dy. Festin Hysa, dhe që kallëti dhe fitusi fundit i njërës prej paketave check-up që jep Sigal Unica Group Austria për gjitha ta, pasi që thamë që kanë bërë blerje online të siguracionet dhe tyre. Aylin Zoto, Kasko, i lexojmë dhe njëherë. Persona që kanë fitu 5 paketat check-up është Andi Gjeko, apo Gjaku? Gjeko të tjetë, Mohamed Shala, Olteon Dervishi, Festim Hysa, Arlind Zoto. Këtë janë 5 fituese. Tani, kalojmë tek 2 dhuratat e fundit, 2 çmimet e fundit, pra që janë 2 sigurime prone, kundër zjarrit dhe fatkesive natyrore. Këto sigal, Unica Group Austria, jepë për gjithë, sigurisht për gjithë personat, si që edhe më lartë, që kanë bërë sigurime të tyre pra online, tek sigal.com.al. Pra ju, vazhdojnë të bëni sigurime online, që të bëni pjesë e kësaj liste fitusish dhe dhuratash. Vazhdojnë me dy të fundit. Ermal Prifti, në për sigurim Kasko dhe fitojmë një sigurim prone. Dhe një fundit. Gjovanim Vokri. Pra Ermal Prifti edhe Gjovanim Vokri, nuk ka nevoj se i thash dhe njëherë, janë dy fituesit e dy paketave të sigurimit shëndetit. Tani, këto ishin për sot, ne takojmë muajin tjetër, po ju vazhdoni, blini siguracionet online dhe sigal.com.al. Çdo gjë është transparente. Ju mund të bëni pjesë e këtyre çmimeve, ndoshta jo, po ndoshta edhe po. Nuk e di dashje fatit. Faleminderit gjithëve dhe pushime të mbarë. Ciao.